Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa salatu wa salamu ala sayyidina wa nabijina Muhammad wa ala alihi tayyibin tahirin wa sahbihi al-muntajabin wa ala al-jami' al-anbiya ilahi wal mursalin. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. Falënderimet më të sinqerta janë për Allahun e madhëruar. Paqja e bekimet e Allahut qofshin mbi profetin Muhammad, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të zgjedhur dhe mbi të gjithë të dërguarit dhe profetët e Allahut të madhëruar. Të dashur vëllezër dhe motra, ju përshëndes me përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, bekimet, mirësi dhe mëshira e Allahut qofshin mbi ju. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wa ali ka thënë: sigurisht ky Kur'an është rrjeza e Allahut, prandaj studiojeni sa të mundeni të rrjezën e tij. Në këtë hadith, profeti i dashur e krahason Kur'anin me rrjezën e Allahut. Kur thuhet se Kur'ani është rrjeza e Allahut, nuk kuptohet se ashtu si rrjeza është vend ushqimi për trupin, Kur'ani është ushqim për shpirtin dhe mendjen. Në këtë rrjezë gjendet udhëzimi, dija, urtësia, mëshira dhe drita e Allahut fuqiplot. Allahu i ka vendosur këto mirësi në këtë rrjezë, në Kur'an, për njerëzit, që ata të përfitojnë prej tyre sipas mundësive të veta. Thënia e profetit Muhammed sallallahu alaihi wa ali, studiojeni sa të mundeni, tregon nxitje për lexim të vazhdueshëm të Kuranit, thellim në kuptim, jo vetëm lexim sipërfaqësor, gjithashtu nënkupton zbatim në praktik të mësimeve të Kuranit të shenjtë. Nëpërmjet këtij hadithi, i dashur i zemrave tona, profeti Muhammed sallallahu alaihi wa ali thot: mos e lini Kuranin të jetë i braktisur në jetën tuaj, merrni prej tij aq sa mundeni, dije, moral dhe udhëzim. Sa më shumë të afroheni me Kuranin, aq më shumë ushqehet dhe gjallërohet zemra. Kurani është frymëzim hyjnor për shpirtin dhe secili duhet të marrë prej tij sipas përpjekjes dhe gatishmërisë së vet. Të dashur vëllezër dhe motra, në vazhdim të rubrikës ajeti dhe kuptimi i tij, sot do të flasim për kuptimin dhe mësimet e ajetit 72 në surën Nahl. Në këtë ajet fisnik, Allahu i madhëruar dhe fuqiplot thot: Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadata wa razaqakum min at-tayyibat afa bil batili yu'minun wa bi ni'mati Allahi hum yakfurun. Allahu i ka krijuar për ju gratë bashkëshortet nga lloji juaj, e nga gratë tuaja ju jep djem e nipat dhe ju furnizon me ushqime të mira. A mos vallë ata besojnë në gënjeshtra dhe mohojnë mirësitë e Allahut? Ky ajet fisnik u përcjell njerëzve një mesazh të thellë, që ata t'i kujtojnë mirësitë dhe begatit që Allahu u ka dhuruar atyre. Ky ajet përmend 3 mirësi prej mirësive të shumta të Allahut fuqiplot. E para, krijimi i bashkëshortëve nga i njëjti lloj njerëzor. Dhe kjo është bërë për të pasur shoqëri, dashuri dhe vazhdimsi në jetë. Mirësia e dytë është dhënia e pasardhësve. Ajeti përmend djemt dhe nipat që janë një dhuratë nga Allahu dhe tregojnë vazhdimsinë e familjes dhe të jetës.
Dhe mirësia e tretë që përmend pra ajeti është furnizimi me të mira. Kjo tregon kujdesin e vazhdueshëm të Allahut për nevojat e njeriut. Edhe ky ajet i begat, si të gjitha ajetet e Kuranit, është i mbushur me mësime, udhëzime dhe edukim për të gjithë njerëzit. Mësimet kryesore të këtij ajeti janë: mësimi i parë, familja është një mirësi nga Allahu fuqiplot. Martesa nuk është thjesht marrëdhënie sociale, por dhurat nga Allahu. Harmonia vjen sepse bashkëshortët janë nga një lloj i përbashkët. Pra gjendet përputhje natyrore dhe shpirtërore mes bashkëshortëve. Në ajetin 21 të surës Rum, Allahu i madhruar thot: dhe nga shenjat e tij është që krijoi për ju bashkëshorte nga vetja juaj, që të gjeni qetësi tek ato dhe vendosi ndërmjet jush dashuri dhe mëshirë. Sigurisht që ky ajet pra në surën Rum ka lidhje me ajetin që po flasim, ajetin 72 të surës Nahl. Dhe sipas dietarëve të tefsirit, të komentimit të Kuranit, ata thonë se ajetet e Kuranit sqarojnë njëra tjetrën, komentojnë njëra tjetrën. Edhe këto dy ajete, pra ajeti 72 në surën Nahl dhe ajeti 21 në surën Rum, theksojnë se martesa është një krijim hyjnor. Martesa nuk është vetëm bashkëjetesë, por është qetësi shpirtërore, dashuri mes bashkëshortëve, është mëshirë mes tyre, si dhe është vatra e vazhdimësisë së njeriut. Familja është argument i ekzistencës së Allahut dhe i mëshirës së tij, dhe nuk është thjesht strukturë shoqërore. Mësimi i dytë i ajetit 72 në surës Nahl është e fëmijët janë begati, jo barë. Ky ajet përmend djemt dhe nipërit për të treguar vazhdimsinë e jetës dhe forcimin e lidhjeve familjare. Në Islam, pasardhësit janë amanet dhe bekim. Në ajetin 46 të surës Al-Kahf, Allahu i madhruar thot: pasuria dhe fëmijët janë zbukurim i jetës së kësaj bote. El malu wal banun zinatul hayatit dunya. Ndërsa në ajetin 28 të surës Anfal, Allahu i madhruar thot: wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna. Dijeni se pasuria dhe fëmijët tuaj janë sprovë. Ajeti 72 për surës Nahl ka lidhje me këto dy ajete, me ajetin e surës Kahf dhe të surës Anfal. Në ajetin 72 të surës Nahl na paraqiten pra fëmijët si mirësi, ndërsa në ajetin 28 në surën Anfal paraqiten si sprovë. Të dy ajetet na mësojnë se fëmijët janë edhe përgjegjësi edhe sprovë. Fëmijët nuk janë vetëm bekim për të gëzuar, por edhe amanet për të edukuar drejt. Prandaj duhet patur pra kujdes, sidomos në edukimin e tyre, sepse fëmijët do të jenë ardhmja e vendit. Të edukohen me atë edukat që e pranon krijuesi, me atë edukat që të bëhen të denjë për vetat e tyre, për familje dhe për shoqërinë. Mësimi i tretë në surën në ajetin 72 të surës Nahl është furnizimi pa rreziku vjen nga Allahu. Ushqimet e mira nuk janë rasti, apo vetëm rezultati i punës sonë. Ato janë dhurat nga Allahu, edhe pse njeriu përpiqet. Në ajetin 58 të surës Dhariyat, Allahu i madhruar thot: Bismillahirrahmanirrahim.
War-Razzaqu dhul quwwatil matin. Vërtet Allahu është furnizuesi i vetëm, i fuqishëm dhe i plot fuqishëm. Ndërsa në ajetin 15 të surës Mulk thuhet wa kulu min rizqi. Hani nga furnizimi i tij, nga rizku i tij. Sigurisht që ajeti 72 në surës Nahl ka lidhje me ajetin 58 të surës Dhariyat dhe me ajetin 15 të surës Mulk, sepse ajeti 72 në surën Nahl përmend ushqime të mira, kurse këto dy ajete sqarojnë se burimi real i ushqimeve të mira është Allahu fuqiplot, dhe se njeriu vetëm përpiqet, por nuk është ai zotërues i furnizimit i rizkut. Besimi në Allahun për furnizimin sjell qetësi dhe largon ankthim. Pra besimtari i sinqert, i devotshëm, ai beson se burimi kryesor i furnizimit është Allahu, dhe për këtë ai është i qetë. Mirpo, feja islame është fe e punës, e kërkimit, e përpjekjes, dhe i urdhëron ndjekësit e saj që të përpiqen, të punojnë, por brenda kornizave që ka caktuar Allahu, të largohen nga punët e këqija, nga mashtrimi, nga vjedhja, apo nga tregtia me gjëra që janë të ndaluara sipas fesë. Mësimi 4 i ajetit 72 në surën Nahl është rreziku i mosmirnjohjes. Pjesa e fundit pra e ajetit 72 në surën Nahl është kritike. Ajeti thot: a mos vallë ata besojnë në gënjeshtra dhe mohojnë mirësitë e Allahut? Kjo tregon që njeriu shpesh i merr të mirat si të mirëqena dhe ja atribuon ato faktorëve të tjerë dhe harron krijuesin, furnizuesin. Në ajetin 7 të surës Ibrahim, Allahu i madhruar thot: kujtoje kur Zoti juaj kumtoi, nëse tregoheni mirënjohës, unë do t'u ashtoj edhe më shumë begatit e mia. Por nëse ju mohoni mirësitë e mia, atëherë dijeni se dënimi im është i rëndë. Ky ajet pra, ajeti 7 në surën Ibrahim ka lidhje me ajetin 72 në surën Nahl. Sepse ajeti 72 në surën Nahl kritikon mosmirnjohjen, ndërsa ajeti 7 në surën Ibrahim jep zgjidhjen duke na thënë se mirënjohja shton begati dhe mirësi, ndërsa mosmirnjohja sjell humbje dhe ndëshkim. Pra kur njeriu është mirënjohës ndaj mirësive të Allahut, e falenderon ata për këto mirësi, Allahu ja shton më tepër. Ndërsa ai njeri që është mosmirnjohës ndaj mirësive të Allahut, ai shkon drejt humbjes në këtë jetë dhe do të ketë pa dënim në jetën tjetër. Mësimi i 5 i ajetit 72 në surën Nahl është refuzimi i së vërtetës është pa drejtësi. Në fund të ajetit 72 të surës Nahl, Allahu i madhruar thot: a mos vallë ata besojnë në gënjeshtra dhe mohojnë dhuntinë e Allahut, mirësitë e Allahut? Në këtë ajet, fjala gënjeshtër nënkupton besimet e kota, shirkun, pra shoqërimin ortak Allahut, dhe mohimin e burimit të vërteta të begative. Në ajetin 83 të surës Nahl thuhet: ata i njohin begatit e Allahut, por pastaj i mohojnë.
Dhe ky është një realitet që shikojmë edhe sot fatkeqësisht në mesin e njerëzve. Njerëzit e din, janë të njohur për mirësi, për begatitë e shumta të krijuesit Allahut fuqiplot, por pastaj i mohojnë ato. Mesazhi i këtij ajeti, pra ajeti 83, është vazhdim i të njëjtit mesazh si në ajetin 72 në surën Nahl, i cili është problemi nuk është vetëm mosmirnjohja, por është edhe mos pranimi se mirësit janë nga Allahu dhe mos falënderimi Allahut për mirësit. Njeriu shpesh e di të vërtetën, por nuk e jeton ato. Shumë njerëz sot janë si Karuni në kohën e Musait, i cili mohoi burimin e vërtet të mirësive që kishte, të pasurisë që kishte, dhe tha, këta e kam e gjithë nga ana ime, nga vetja ime. Dhe u ndëshkua, u zhduke gjithë pasurije, për shkak të mosmirnjohjes dhe të arrogancës së tij ndaj Allahut fuqiplot. Të dashur vëllezër dhe motra, mesazhet kryesore të ajetit 72 në surën Nahl janë: jeto me mirënjohje për familjen dhe furnizimin, pra falenderoj Allahun që të ka dhënë familje dhe të jep furnizim. Mos i normalizo bekimet dhe mirësitë, por reflekto mbi to, pa mos të bëhet të mirësi diçka rutinë, por gjithmonë reflekto. Mos ja atribuo të mirat vetëm vetes apo rastësisë. Forco lidhjen me krijuesin Allahun përmes njohjes së mirësive të tij. Dhe familja është një argument apo një nga argumentet e mëdha të mëshirës Allahut fuqiplot. Duke i bashkuar këto ajete që cituam, del një tablo e qartë se familja është dhuratë për qetësi dhe dashuri. Fëmijët janë bekim dhe përgjegjësi. Furnizimi është nga Allahu, jo vetëm nga përpjekja jonë. Mirënjohja është çelësi për shtimin e begative dhe mosmirënjohja është padrejtësi dhe devijim. Të dashur vëllezër dhe motra, ky ajet fisnik, së bashku pra me ajetet e tjera që përmendëm, na edukojnë e na thonë ta shohim jetën me sy besimi, jo thjesht materializmi. Të kalojmë nga kjo, nga thënia pra që kjo është normale, të themi që kjo është dhunti dhe mirësi nga Allahu. Gjithçka, jeta jonë, furnizimi ynë, fëmijët, familja, pra gjithçka është nga Allahu fuqiplot. Të jetojmë me ndërgjegjje, falënderim dhe përgjegjësi. Ajeti 72 pra në surën Nahl na mëson se 3 shtyllat e jetës, bashkëshorti, pasardhësit dhe furnizimi janë prova të qarta të mëshirës Allahut fuqiplot. Ndërsa reagimi i drejtë ndaj tyre është falënderimi dhe besimi, jo mohimi dhe harresa. Prandaj të jemi gjithmonë mirënjohës ndaj Allahut fuqiplot. Ta falenderojmë për gjithçka që na ka dhënë, dhe kur të mos jemi mosmirënjohës. Allahu na ndriçoft jetën me dritën e Kuranit. Allahu ju ruajt ju, familjet tuaja, kudo që t'jeni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, bekimet, mirësi dhe mëshira Allahut qofshin mbi ju.